Zoti Vasili, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Cilat janë çështjet që i shikoni të vështira për të gjetur një konsensus me majorancën sa i përket reformës zgjedhore? Nuk ka çështje të vështira dhe çështje të lehta. Dallimi i këtyre nocioneve është ka vullnet apo nuk ka vullnet. Pra, çështjet janë në tavolinë, kur ke vullnetin që të japësh një zgjidhje të mirë, të shëndetshme, pra një zgjidhje të pastër, mbi gjithat, sigurisht kjo çështje lehtësohen, sepse pjesa që i takon anës teknike, draftimit, përgatitjes tyre, është mbaruar në pjesën ndërmuese të saj. Ai problemi kryesor që ndron nëse Partia Socialiste, cila është edhe shkaktare e vetme e një krize të institucionit të votës, me faktet janë tronditse dhe ju jeni njohur me to, jo vetëm ju, por është njohur gjithë Europa tashmë, pasi ato kanë nga që kanë qenë të tilla, kanë pasur një shpërndarje të jashtëzakonshme, të gjithë kanë mbetur pa gojë, janë shokuar nga kjo gjë. Dhe Partia Socialiste përfundimisht ka vullneti që të ndahet edhe për të mirën e saj, përveç se për institucionin e votës lirë, i cili ka trotënditur të gjithë institucionet shqiptare, edhe shtetin ligjor, atëherë sigurisht që puna lehtësohet, kohë fitohet dhe mund të ecim drejt për drejtë, drejt implementimit. Kjo është diferenca që bën gjithçka. Por çështjet që kanë lidhje me sjelljen e policisë, sjelljen e administratës, këto raportet, mënyrën se si shteti sillet ndaj zgjedhjeve të tjera që janë çështje delikate për të cilat ka një seri rregullimesh të cilat janë përgatitur janë tavolinë, besohen edhe vija ndarëse pasi afektimi i zgjedhjeve me kriminalizim dhe me shitblerje të votës, kjo rënon të tërë institucionet zgjedhjeve dhe pastaj bën që dhe të dëgjojmë edhe idera që sistemi mund të pastroj zgjedhjet. Po, nuk pastrojnë sisteme zgjedhjet. Zoti Vasili, ne kemi në fakt edhe në kodin penal, kemi ndëshkime sa i përket abuzimit me votën, ndërhyrjes në zgjedhje. Pse mendoni se këto rregullime mund të çojnë drejt garantimit të votës së qytetarëve? Pra të mos kemi fenomene që janë parë në fund. Jam i detyruar të korrigjoj, nuk janë ndryshime vetëm kodin penal. Janë ndryshime të shumashme. Takojnë e përkasin dhe pjesëve tjera të legjislacionit. Pra është një set i tërë ndryshimesh. Pra nuk është ndryshimi thjesht ky neni nga këtë bëhet këtu apo nga ishte pa dënim bëhet me burg, nuk është kështu. Nuk i keni duke do të shikoni në mënyrë integrale të gjitha ndryshimet. I kanë bërë të tëra së bashku, krijojnë të gjitha të sfond ligjor, e cila rrit përgjegjësinë, rrit gjitha rrit shpejtësinë dhe detyrimin për që çdo sinjalizim për kriminalizimin e shitjes votës të hetohet apo të ndiqet dhe të merr masat mjeshtme në kohë reale. Mos mbetet thjesht dhe konstatime të cilat tregohen si rrufenja mbasi zgjedhjet kanë përfunduar, por janë veprohet në mënyrë të rrufeshme dhe të detyruar me to. Nuk janë që imponojnë drejtësinë që të mos bëj lojën e një lojë të njashme, por në momentin që vjen në dijeni nga fakti dhe këtë fakt mund ta bëjnë të ditur jo vetëm forca politike, qytetar, organizatë të shoqërisë civile, kushdo që mund ta bëj, imponon një lëvizje më e hershme në këtë drejtim. Dhe sigurisht të situata ndryshon dukshëm. Shto këtu edhe elementet tjera elektronike, unë dëgjova kolegën tuaj, Ilvatare, që tha nuk është ta e rëndësishme të kesh kamera në qendrën e votimit. Po unë duaj pyes juve në studio, a keni ju si gazetar pamje se ç'bëhet në qendrën e votimit? A kishit ju kamerë, kishit mundësi ju të hyni në qendrën e votimit në momentin kur bëjnë numërimin në 30 qershor në votimet voniste? Po, po. Asnjë mundësi kishit, zero. Ka një gjë, Zoti Vasili, zonja Tare kanë përshtypjen i referohet sepse procesi i shitblerjes votave dhe këto bëhet jashtë, nuk bëhet aty brenda. Jo, më fal, më lër mua të shpjegoj. Tashi un kam një eksperiencë modestisht më të pasur se sa ju, sepse asnjë nga ju s'është përballur në fushatat dhe çdo. Në qendrën e votimit që ta dini ju, bëhen ato plotësime siç keni parë të listave ku emigrantët shënohen si kur kanë ardhur dhe atje komisionerët bëjnë çdo duan, por në momentin kur mbyllin janë mbushur kutitë siç ndodhin 30 qershor, e kanë ndryshuar rezultatin. Ka shumë gjëra që bëhen, jo të tëra bëhen që në votimin, po është një hyrje e fortë atë votimin familjar ku bëhet përjashtë apo që në votimin. Prandaj mos u ngushtit na korrigjoni, por dëgjoni me vëmendje se çdo element
plotëson tjetër. Njëri është tjetë vendosim kamerat, një tjetër është identifikimi. Pra, identifikimi elektronik që një votus votoj vetëm një herë, për të votoj tjetë votus shëtitës i voton në qëtë atjera votimi, e gjitha bashkë. Nuk është vetëm numërimi elektronik. Numërimi elektronik është një element. Dhe unë kam thënë vazhdimisht se kam mbështetur si ide numërimi. Por ka qenë e treta në radhë, e dyta në radhë është mënyra si lind vota. Sepse në fund fundit duhet ta pranojmë numërimi voton, numëron faktin e kryer. Pra qoftë edhe votën e bërpis, qoftë votën shitber, qoftë votën familjare, e tërë këto kategori që unë ju listova. Pra një tërsi masash nga çojnë në shëndoshjen e sistemit votimit. Prandaj ju ftoj shumë me dashamirësi miqësisht, mos bëni komente negative. Duhet të thoni gjithmonë shumë mirë që shtohet çdo element i ri. Ne kërkojmë përmirësim të mëtejshëm dhe po shkojmë drejt standardeve më të larta votim dhe numërim, zoti Vasili. Nuk është se po bëjmë komente apo po kritikojmë. Thjesht kjo ka qenë edhe qasja e zonjestare, por për tek saj, ju folët për vullnet. Nuk kritikoj, por e më falë, mos kini kaq ndjeshmërinë të ndarë, nuk e kritikova. Jo. Absolutisht kam se ta kritikoj, por thash që po jap disa elemente, pse janë shumë të rëndësishme qendrat e votimit, edhe njerëzi po bëdhe një për rimarë pytin që va brasërish. Keni pamje nga qendrat e votimit në momentin që janë dofë komisioni kur mbyllet qendra apo gjatë votimit? Përgjigja është jo, se nuk i keni ato. Edhe policia po donte, edhe prokuroria po donte bënde një tip. Për shumë konstatime që bëri opozita në 30 qeshorë në vitëri votimit monistë, nuk i bënde do se s'kishtë asë një provë nga brënda qëndës votimit. Pra, çdo element e shatë temë, nuk kritikoj kërkën. Themë që çdo element është i rëndësishtë. Zoti Vasili, ju folët për vullnet. Dhe si pjesë të këti vullnet, ju keni propozuar qeverinë tranzitore. Do jetë ajo pjesë e diskutimeve, negociatave, apo nuk është pjesë e tryezës të këshillit politik? Qeveria tranzitore është garancia që zgjedhjet janë të anshme dhe të lira. Qeveria tranzitore nuk është qeveri as e majorancës dhe as e opozitës. Në qoftë se ka një që nuk e di mirë, e nuk do t'i dëgjoj shpjegimet të opozitës shqiptare, leti hipi makinës është afër Maqedonia fqinje, e të vejtë pjesë. Se pse janë qëtë Maqedonësit, dhe pse duke përdojë një instrument të tjilë, që kushtë keni parë që është, në këtë moment që flasim bashkë, është qeveria tranzitore që u theqë në Maqedoni, e po përgatit vëndin për zgjedhje, të cilat do të ishin bajtur, por ushtyrën për shkak të pandemisë. Pra, ideja ka qenë shumë e qartë, për të hequr të ndikime, të mëdha, ju keni parë, nuk mund të mohoni dot, ne kemi paditur kryeministin, kryeministri i tha policisë në zgjedhje të fundit, hidhni kapelet tha edhe bëni votën Partisë Socialiste. A janë fakti këto, apo janë të vërteta këto, të pak të shtushme, apo për i themu. Dhe njerëzi është kritikuar dhe në raportin fundit të odije, një sjedhje mizerabel, donë, që afektoj tërë gjedhet i administratës publiket e Shqipërisë, pra punojnës të shtetit. Pra, qeveria tranzitore, thashtë njerë që nuk është asë e majorancës e opozitës, kryojnë ato garanci që zgjedhet për mbarë, përfundojnë, nuk ka më çështje kontestimi zgjedhjes, fitusi merr detyrën qeverisë, edhe ai që nuk fiton zgjedhjet ka detyrën bëj opozitë. Dhe çështja e zgjedhjeve mbaron në një ditë dhe mendojmë se si çojmë vendin përpara, realizojmë programet e caktuara ekonomike në radhë parë, po dhe sociale në radhë dytë që janë pa të rëndësishme që vendi të ecë përpara. Ndërkohë çfarë ndodh? Ndërkohë mbetemi pengi qeverive politike të krahut, të cilat i bëjnë pis zgjedhjet. Përvetësojnë gjithçka nëpërmjet pushtetit prej tyre, krijojnë një klimë kontestimi të madh, mbajnë tension politik dhe social të jashtëzakonshëm dhe vendin në vend që në ditën e zgjedhjeve fitoi impulse të reja, përkundrazi merr impulse shumë negative dhe vendi bën pas në vend që të bëjë përpara. Pra do të jetë kjo pjesë e kësaj tryeze apo do jetë një diskutim tjetër në nivel më të lartë politik? Doja, po ju zonjë keni parë që kjo ka qenë një kryetemë. Ju kënë gjuar që edhe Partia Socialiste bërtet e thërret që nuk e dojë qeverinë tranzitore. Kjo është fakta për jo. Ne kemi paraqitur dhe edhe në një memorandum që kemi paraqitur në ditën e mbledhjes komisionit të këshillit politikë e reformës zgjedhore, kemi paraqitur dhe instrumentin. Dhe kemi thënë, të gjitha ndryshimet i do të bëjmë në legislacion, kërkojnë një garanci. Ndryshe, mbetet legislacion në letër. Pasi ne edhe në zgjedhjet në votimet e fundit që ju ndodhën 30 qershor, o të lexoni raportin ose BOD, çka thotë? Legjislacioni dhe i shkruari nuk u zbatua gjikundi. Dhe nuk u zbatua as nga komisioni që ndorë zgjedhjeve.
Ju mbani më të komisioni qytetore zgjedhjeve arriti të merrte përsipër thjesht se poshtë dekretet e presidentit, që ishin atributi juaj të kushtetuese. Arriti të merrte përsipër që në mënyrë të paligjshme të regjistronte partitë. Pa kur ka një klim që qeveria është e bazdarguar dhe të gjithë palët kërkojnë vetëm zbatimin e ligjit, i garantojmë që dhe këto ndryshime që ne po bëjmë të zbatohen. Në rast të kundër të jeni të bindur që pa qeverin tranzitore këto do të jenë ndryshime që do të mbeten kryesisht në letër. Zoti Vasili, faleminderit shumë edhe një ditë të mbarë. Faleminderit juve.